Theksojmë faktin që në Shkodër është një gjuhë gjithmonë muzikë jazz. Dhe muzika jazz ka kulmet e veta mas viteve 50 dhe paralelisht, dhe më thanë, në Shkodër është një gjuhë muzika jazz qysh me vite që është kryu dhe ka dalë si muzika dhe si rrymë edhe është njek, pamarsisht se ne kena kenë të izolumë në ato periulla, por dhe më thanë, përmes aty në radjeve që kanë kenë, dhe më thanë, është kena esë në sintoni pra dhe njerës i të kanë dashë. Kras kësaj, edhe në Shkodër, në kafet madhe, në lulishtet vjetër, në turizmi vjetër, e tjerë, në shumë vendet e tjera, është interpretu, le themi një farloj formet fshehta si një, ka pas simptomat e devijimit për me shku nga muzika jazz, pavarësisht se ka kenë enalume, kështu që i këta janë disa lidhje që i Shkodra i ka rujt, dhe me thanë, përmes valve të radios, edhe përmes instrumentistave të famshëm të saj që ka pas rrëdhë viteve 60-70, të cilët kanë pas tendencë, jo vetëm tendencë, por edhe kanë interpretu ku ka pas mundësi për mësve dalë fjala, për mësve shku, edhe kjo është mardhanja dhe lidhja me muzikën jazz që ka pas Shkodra në vite 60-70. Kështu e shem marrëdhënien e Shkodrës dhe të shkodranëve me muzikën jazz, njëri nga bashkëorganizatorët e International Jazz Festival, Armando Loja. I ftuar në emisionin Studio A në televizionin Star Plus, Loja ka folur për organizimin dhe rrisitë e festivalit ndërkombëtar të jazzit, që mbahet me datë 24 dhe 25 korrik në Shkodër, duke theksuar sidomos faktin që ky festival mbahet edhe në disa qytete të tjera të Shqipërisë. Loja tha se muzika jazz i bashkon njerëzit, sepse secili instrumentist interpreton pjesët më të zgjedhura të muzikës së vendit prej nga vjen. Muzika jazz është një muzikë që lidh njerëzit, lidh njerëzit sepse dhe orkestrat interpretojnë le të themi leitmotivet e vendeve të ndryshme ose le të themi një orkestër për shembull ka 3-4 instrumentistë të vendeve të ndryshme dhe ato interpretojnë pjesë e trashëgimisë burimore të njëri tjetrit të vendeve të ndryshme